Sillim pak tërmet në Fol Shqip Show, një vajze talentuar, ishte aktore, tani nuk e di a është aktore apo jo, ka sillur tashmë një këngë, nuk e di e para apo e dyta apo e treta, nuk e di, e para këngë. Kështu që bashkë me klip sonte e ftojmë Besa Saiti, quhet normal me emër me mbiemër, por Besa Official e ka në Instagram. E ftojmë për të marrë vesh më tepër rreth këngës saj, projektit saj, klipit saj, harxhimeve, sa ka paguar, sa çështek, sa e ka rrogën mbi gjitha. Jemi të interesuar me ditë sa e ka rrogën. Besa në Fol Shqip Show. Besa, mirë se erdhe në Fol Shqip Show. Pyetja e parë është, nëse mundesh pak me largu kokën, me ditë ku ka që si harxhin, si në supermarket. Ku mundina me blej që të harxh dhe sa kushton? Valla, kushton endless. Okay. Nuk ka çmim. Nuk ka çmim. Domethënë, anë migros në kopa ku blehet, online? Online. Online, bukur. Mirë se erdhen në Fol Shqip Show. Besa, kënaqësi që të kemi në studio. Kështu që kemi pas dëshirë për të supportuar. Kemi parë një këngë që ka marrë reagime të forta. Për para se dalim të këngat, i ke qenë edhe pjesë aktore, në fakt pjesë e serialit Osa Mirë. Bravo. Edhe ke patur suksese. Po. Vazhdon akoma, e don më tepër aktrimin apo këngën apo muzikën? Kom kalu shumë mirë. Momentalisht e kom lënë herë aktrimin për me hin muzikë, se që aty e kom talentin. E ke talentin? Dhe më thonë këndon mirë? Yes. Po pse ja ke nisë me aktrim, o Besa, si ja ke nisë me muzikë, për shembull? Unë e pej fëmijërisë që i kom... që i kom 4 vjetë, pej se i kom 4 vjetë, ja kom nisë me muzikë. Dhe më thonë mini playback show, këtu në Zvicër ja kom nisë, edhe kështu ka vazhdu, se e kom pa vete. E këshu me dash me të një gjune, me këndu, a këndon apo thu, jam pak e smurë? A mund është një strofë kështu i he, me nalë shumë pak ka shumë, sepse me më qumë unë studio për shemë, dhe me mishtypa të butonat aji producenti, ose që ajtojnë ati, kompozitori, ati sa mirë këndoj. O të tënë. E tani kur t'ja ullë atë të tjumin, one mek mek rritu bo. E kjo është e gjitha. E kështu që si natyre emisionit tonë ne kemi dëshirë me analizu pak artistat, se si me qenë se është projekti i parë joti, që në qofë se strofa jote që të nga këndosh të ashtë i pa muzikë ka një sukses, kamrën e kek shumë në këthesh nga kamra plotësisht, atëherë... Cëla është kjo, kjo? E kjo është kamra për ty, kjo është e jotja, kurse këtë tirat janë për neve dhe për ty, prapë se prapë. Këtë kanë me nga ka tjeson dhe pëndukët, neve kanë me në harru komplet. Një strofë, qarë mund është me në asilë, ose të kongës tënde, ose i kongë tjetër, ose diqka. Të kongës tëme, po kongës. Harit kongës tënde, jërë tani gjemë kongën tënde, këshu rock që i thënë, thotë. Hajde, let me switch the language, po prej, ta për këthej, që nuk jeti real, besëm barbi unë e vrej, ti e lavi, re, guen ty, ta prej, amo jeshëm që ke mirë, mami tesha, blen, ti e fake ass, krejtë dinin e nërvelin të am low mass, fuck it, ama du myself, se unë e boj vetë, se ty staqet. Nëse du në shtime këtësit, bëmë abit që të blejën komplet. Ej, po... Pas këtë talent mëj? A, thash! Pas këtë talent mëj, vajz? Faleminderit. E, ku jetë ty apo disin, tash? Ku ishte kjo dis? Sepse, ti e din që shush është natyra. Natyra është për më ndejes, du të mjë gjujt dikuj. Du të mjë shkyjt dikam. Unë e thëmë kështu, anglisht të thëmë këtë fjallë shumë mirë. If the shoe fits, wear it Cinderella. Ma thuj shqipë se unë me gjërë anglishtën, jo që se kuptoj, jo që se kuptoj, po problemi është që du me bo si kur se kuptoj. Qa ishte kjo? Do me thonë që nëse i shkon dikujnë kjo a muzikë, para marë, para syshë, leta me. Do me thonë qovë se dikuj i djegë, po thu, leta mojë, popolor që, një djegë dikuj. Amo, ma mërë menje që dikon e ki pas menje kure kje knu. Ja, me thonë drejt i ju. Trego pak e sinqertë. No, no, no. Oke, kjo rrymë është edhe Melindes edhe Etajnes, apo jo, që këndojnë? Po, jonë është dancehall, gjendre dancehall. Oke, cilën nga këtë dyja kishe pas qef me diserati herë? Po me e shkoqë, a ti si kuraj që hinin dhu me shkeu malcen, rrrr. Qa shtu? Jo, dyjat i kanë shumë talent, dyjat e në shumë të mira në qato që e bojnë. Mos më thuj që je fanë se tyre? Se jo. Je fanë se? Gjithë, qdo kush, momentalisht, kështu dhe ashtu, qdo kush që ka dollë që ta shë ka një talent. Okej, cilën nga këtë dyja kishë të gjithë, përshdhe i sa janë e njëjtë së rrymë, stilit tënë që këndonë. Cilën e një gjënë më të e për? Hajde herë, flasim. Kërkon, dyjat janë shumë të mira. Dyjat janë shumë të mira. Po këtu mi thonë shumë të mira, ata nuk të supportojnë, dytë mi thonë janë shumë këshia për me të supportu. Po në nuk jam me zemre keqë, kështu që
Po çu është zemër keqe ti po ju thu je keqe në fjalë e ndryshe pra, nuk je ajo që je në realitet. Po çata po thom, if the shoe fits, wear it Cinderella. Ma përktheni më vonë. Bukur. Ku punë klipin, këngën, tekstin, gjitha këto? Këngën e kam bën në klipin e kam bën në Prishtinë me Onima, edhe këngën janë është producenti është Ready, është i Frances, edhe Onom, Enom. Edhe Young Zen. Edhe Young Zen ka? Jo, Young Zen. Ah, Young Zen. Edhe ata bojnë muzikë, janë shumë talentum. Okej, ta shetë do më thonë, kjo është hapi jo t'i parë në muzikë. Zdojnë dalësh mo? Zdojnë dalëna. Zdojnë dalë mo? No. Okej, bukur. T'ka kushtu? A kushtojnë të klipe, se jemi marak me ditë sepse... Na shqiptarë që shqiptarë. Rogën se e kihe, për para se me nga të rëgusat. Për rogë nuk flitet. Shta ka po bëjë? Qëpar punë e bënë tjetër përveç se... Jam si zavëncuse shëficës për me shite robat mive. Zavëncuse? Okej, dhe më thonë, kurse shëfica e njehti? Bravo. Okej, a ka bo në iherë gabim dora jote me një e me qitë njën tonë katë larkë qofë të bestik forë, edhe me qitë njën tonë pa dashje? Jo, pa dashje. Ska bo, s'ka ndodhë në iherë? Okej, bukur. Nuk ka ndodhë. Po në reperat shqiptarë se ka edhe kjo stili oti muzikës, reperat kjo kishe, kush është i idoli oto, ose ka një gjënë më tepër? Idoli, unë e ma shumë shkojnë në old school, do me thonë është Tupac, Biggie e këtë krejtë të sene. Po, Tupaku e këto Biggie nuk janë shqiptarë, kjo është problemi. Ah, shqiptarë po flasin për këta shqiptarë tanë. Ka shumë. Ti jetë në oba e dashme shumë, më i vajzë. Po, janisim për i Noizi, edhe Tajna shumë mirë, Melinda ka të vetën, Loredana. Okej, bukur, ke kërku në i bashkëpunim me Bobi Dikan? I kom do bashkëpunime, a më mentalisht nuk e zemë e folë. A janë me emër ata tjertë, apo jo? Me emër. Shumë? A funksionën kjo tashi, se, okej, për me boj bashkëpunim me një këngëtar me emër Besa, kemi dëgjuar që ata kërkojnë pak të 20-30.000 franga, më duket. Tani, a është kjo vërtet apo jo, pak të na heqë të kureshtje që mos të jemi në dilema? A është vërtet që kërkojnë një shumë parash, ose është një tjetër gjohë, dhe më thonë, ose du të mi pagu ka që pare për me hy me një këngëtar me emër që është i ndezur? A është vërtet kjo apo jo? Do kërkojnë, a mo tash për... Për qëmim nuk flitët, a mu jom hi ndryshem me këto. Ke hi ndryshe, me shoqëri, pak me mua bet, me gjona, ashtu. A mu, me ndezë vetë, ndoshta është më mirë se me ndezë prej dikuj tjetër. Yes, për që ata akum qitë muzike një herë vetë. Shumë bukur ke bo, edhe si është prit, dhe tashi? Shumë mirë, si kum prit qatë shumë mesajë dhe i që ta që më kanë ardhë, edhe do me thonë pej fillimit, pej zero ja kum njësë me muzike, edhe në ka shumë mirë dhe i që tashi. Karë mirë dhe më thamë. Okej, në kanalin e ku i kjehë, të Onima kjehë, si kanalin ku? Jo, Besa ka kanalin. A, kje kanalin tëmë? Kje shikushmeri ka arrit mirë? Mirë, mirë. Si fillim mirë është? Si fillim, perfekt. Okej, fillo? Okej, deshta me ditë, a e ki se krejt artista njetë me shku me jetu në Kosovë, me bo karjerë atja ju kësajde? Karjerë, normal, gjitho kush ko qef internacional me bo karjerë, a mu i herë jo më ka fokusohë në aty ka njerës të mi, ka shqiptarët. Në Kosovë? Në Kosovë, Shqipëri, Maqedini, ku do që jemi. E këshu aktrimin do me lonë përfundimisht me dalë tjetën e serial në gjo, a futër që në ndeja po jo? Nuk djetë, në është ndikur më shë në Hollywood, në përnon kur nuk djetë. Tuknua, tu aktru? Jo, tu aktru, ku djetë. Okej, bukur shumë. E ku mërë frimzimin ti, sepse aji Arbroni e mërë të frimzimin nga jeta ti, inspirimin e tekseve, gjonave, ti e mërë nga jeta jota, apo ideon në bazë jetës përgjithshme për të shkruajtur tekste? Ma mirë është në jetës përgjithshme, me posë, a më nëse ki edhe fantazin është, mund është me bëllë një tekst që nuk përkronë ty, po për të kuj tjetër, ku dihune. Ti ke lindur në Zvicër? Po. Vjeqare së pysim se sa je, nuk ka nevoj me ditë në Kosovë nga cili je? Jo me Gjakovës. Gjakovës si? Shajtë të thonë. E, këtu në Zvicër si duke tjeta? Pa i mirë. A është më mirë në Kosovë apo këtu? Sepse e kemi e kapi të dy javë të fundit të... A din që është zorë? Ha, që është zorë këtu? Kur t'jesh në Zvicër, je Auslander. Kur t'je Kosovë, je Shatsi. Je Shatsi. E. A kjo është vërshkëm ti. A është vërshkëm. Në aeroplan du të më najtë. Du të më najtë në aeroplan që mësë me pas asë një onin problem. Asë Shatsin edhe asë Auslanderin.
Amo çudi edhe ju që keni lind tu quheni uslandera, domethënë a dallohesh ti Besa nëse jeni një grup zviceranësh i huaj ose në komunikim ose në dialekt ose në folurën që ke, pra mundet me dallu dikush që ti e huaj nëse si ja tregon emrin fjala në mënyrën e komunikimit apo se ne që bjem në sy që jena të Ballkanit bjem se jena më të bukur se sa europian, a e kupton? Po problemi është që a e kuptojnë mënyra se si qasësh, se si flet, si ashtu a kuptohesh apo jo? Jo shumë me thonë drejt, në dialekt nuk vrehet shumë që jam shqiptare, amo në pamjen po, se zviceranta kanë më thjesht pamjen. Janë pak më të bardh, pak më të zbet, pak më të tarit. Është pak e vërtet që janë pak më ndryshe se sa ne. Qashtu është. Shumë interesant, shumë interesant. Kështu në i kongë tjetër përveç kësaj rrymës rap, din me këto kongëtura tjera të popullore ose të klasik ose balada në gjo? Popullore nuk di. Talaba? Ku jam kon, jo Besa, ka e her ku tri me babën kështu, edhe kongë qifteli e kënojmë. A kënën me qifteli? Nuk kënojmë kështu, po kënojmë me ta. E njek fjallën, dhe më thonë, janë njek zhanë, si i thonë asa, jam ban, si i thonë asa, e më ban atë pjesën e dytë zhanët, si që u dhe jo, harova, zës jam producent. Jam ban ekon, ekon. A mundëm i me kënu i kongë me qifteli i bashkë? Nëse e kini muzikë. Me qifteli? Cilën? Cilën, thuti? Cilën, pse babi atë këndon, dhe më thonë? Apo këndon për qef? Babi jam këndon për qef, po. Për qef, të shpia? Po. Qfar kongë e të ka metë në kry që e ka këndu babi? Hajde trinë se te ka motër. Mere durë si në dhe tironën. Se nakshtu e gëzojna nënën. Unë thraspeje dhe Gjakov. Dreni slape dhe lungov. Vjen dhe qani e Mitrovicëm. Ka qaniku e kamenica. Se jo, në shukonga në dhe shkoj. Shkon. Atëherë, si mund gjejmë në Instagram, a do follow sa? Po pse jo? Si Besa Official. Besa Official një. Një. E keni, pse do të thonë nishi, domethënë. Okej, Besa Official një e keni në Instagram kush ka dëshirë me njëk. Me njëk jo kështu, po me njëk me follow. E kështu që se po njëku njerëzit në rrugë shohin ato i djegun përmbrapa. E kështu që follow në Instagram Besa Official dhe kongën në YouTube me titull Monster. Monster. E, ashtë të dikuar diku i kjo? Jo, dhe për thamë. Ashtë besën, zotë në arruj, se shumë bjerin, se ju i bënit disa titu i vete, disa tekste vete, jaleni ati shkrimtarit gjasme. E ka shkrujt e për mi hikë për gjësis pakten të familja. Mas me thonë babi, qa kjo? Po, jo, aja ka shkrujt, tekst shkruusi e ka vendosë, gjitha. A, ta një gjojmë kongën e Besës jërë? Jeni d'akord? Po. Hajde Besa, skena për ty. Lucky her. Hova! Work it like a gangster, work it. Woo! Besa, Official, Besa Saiti. Besa, pse ke mbajt vetëm Besa emrin? Pse nuk ke vendosur një nof tjetër për shembull, sepse është ai tjetër Besa, mos ngatroheni. A din ti çfarë më thon Besa? E diun çfarë më thon Besa? Për çata. E Besës. E Besës. E kongët tjera do jenë rap edhe ato kështu në çfarë stil? Mhm. Okej. Bukur, vjen shumë mirë. Vjen shumë mirë Besa. Unë pata dëshirë me të pas në emision, me të suportu. Faleminderit shumë. Edhe me një gjuhë kongën tënde, edhe besoj që ka shumë shikues që po na ndjekin këto momente. Ma merr mendja që ty kanë me të follow më shumë se ne tjerëve, jam shumë i sigurt. Kemi e pas se emisioni jonë është shumë i shikuar në gjithë botën, domethënë në gjitha trevat shqiptare dhe vetëm këto momente që po transmetohemi kemi parë rezultatin se si ka më kall Instagrami jot. Të ta garantoj edhe kemi bo publikisht në qofë se kalet një story për neve. E ki Besën. Besa! Besa! Bukur! Besa, shumë falemderi që ishe në Fol Shqip Show, kjo është kamera për sëri e jotja, po mos e merë me veti veç kur dalsh. Ani, se ma. Êshtë e jotja vetëm mërë në skenes. Jemi mesaj për milionat cushavër që keni në Fol Shqip Show. Falemderi të mas pari për ftes, edhe juroj edhe juve shumë suksese, edhe ju përshëndes tonë që po na ndëgjojnë edhe po na këqyrin. A ka me të rritë menja Besa kur të bosh pak më me emër të madhë për shemë? Por jo. Sepse Loredana e ka njësë mësë pari të Fol Shqip Show.
Edhe domethën me djalin e Hallës e këto xhonat e tjera. Edhe ka qenë shumë vajzë thjesht, shumë vajzë për tokë. Po mriti ku mriti, tash ju ka rrit menjen në fakt. Për me sillur Danin tu është pak e vështirë tashmë. Nuk e di se pse duhet më jo rrit menja njerëzave, se tek e fundi na krejt njerëz jemi. Kujt e duhet më jo rrit menja jon doktor, se kur si e mirë ti kush kanë? Të doktori. Të doktori, Oh, fjale mave kjo. Besa mbjen shumë mirë që ishën Fol Shqip Show. Faleminderit. Suksese edhe mos haro. Ajo është dera për çdo kongë promovim që ke bëjrum. Faleminderit. Me Duart Turgiti edhe me Big Up e për cilin Besa!